Po, jam artist i Ja pra thuj, thuj po. Po, jam artist i dashtë. A jena në rregull. Pse nuk e pranon se je edhe lojtar i dobët që përdor Edhe jem dy femna të flirtojnë me ty edhe ti je në rregull. Edhe i përdori dy femna për me fitu. A kupton? Po, ju putheni bashkë, a putheni bashkë të dyja? Po, puthen, edhe. Ju dyja, a putheni bashkë? Edhe që. A putheni në buzë? Edhe që. Po, ju dyja flirtoni këtu në shtëpi për të fituar çmimin me po. çuna si puna këtij që janë të marum. Okej. Pse s'e thua gja? Po, që, qashtu është, qashtu është. Aq. A, po do ma shumë. Dy kunata që puthen buzë, vetëm ju dyja. Po, qashtu. Edhe mamin tim puth, edhe motrën. Jo, e konsideroj si motër. Buzë puthen ju dyja. Po, edhe çka. Dhe ti i do që të lenë të me përdorë. Okej, unë jemi dakord edhe çka. Ku qëndron ky ligj? Jo, thjesht për të them. O, krye, mora vesh. Rregull. Rregull. Kaq. Publik. Ju du fort. Faleminderit. Se pas kem ditur këtë rregullin. Ça tjetër, ça tjetër mund të bani nuk e di. Se ti e ke tregu me i 46 vjeçar. Në rregull. Pra e ke gjanë fa fa fa. Hajde ta shkoj. Jashtë, rregull. Nuk e dim pastaj çka ka ndodhur në një organ. Se kena iden. Hajde, hajde. Jo, po s'ke mos mund të Hajde, boll tani mos e kopjoj Inën. Mos e kopjoj Inën se ka thonë Ina atë, boll tani. Akoma jeton. Ku ndodhet ajo pjata e madhe e rrumbullakët? Ka qenë një e madhe. A bën? Se jena një shtëpi bashkë. O do jetojmë, o do mësosh që do jetojmë bashkë, o s'ka. Ja, unë mësoj. Respekti duhet jepet. Nisë edhe ty me ta dredh, po. S'munesh me ta dredh. Ja, shofim. Kur të vinë me gjanë dorë, ça do bësh? Se unë jam televotim përhershëm, a kupton po, lojën apo jo? Po, po. Ça do bësh tjetër? Kurgjë me qit pi shpisë? Ça do bësh pra? Me qit pi shpisë. Si do më qesësh? Qashtu me të pytë edhe me më provoku diçka dhe me ta pi shpisë. Po, ça do më provokosh ti mu? Ti e din, e patën një paralajmërim e tash ta dho edhe në një. Ça? Edhe një herë, vish edhe një të vynë, pi Po, jashti. Vish edhe jo, një sen pi jashti. Përmenun. E, vish edhe një sen pi jashti të vynë edhe ti... Nuk përmenun. Të rënë të shpia shumë. Ja, s'përmenun. E nëse beson që nuk është ashtu provu. Ja, s'përmenun. Aq, faleminderit. Ty mos vini në atë se je lojtar cop cop, po. i përdor flirtimet me të përdor. Kjo është gjë e bukur. Ja. Kape, puthe te buza. Oh. Puthe te buza. Si jam hala në nivel me puthe te buza. Na bëj foto. Puthe te buza, ja. Të them na bëj foto. Dajeni, aty. Aty, bravo. Po flas. Po të jo, s'jam tu flasur. Kjo tregon për ju, për këtë. Ani. Kjo që është lidere e dëshume. Unë e bëj në sy 50.000 shqiptarëve që të kqyrin live tash. Jepi. Jepi. Paktën ky mashkull nuk më ofendon edhe nuk insuon. Jepi, jepi. Inati, po vjen inati. O budall. Ani graj pelc, po, hec masi je martu, mos i kqyr gratë e hallkut, po hec. Rregullën, a kupton? Ja, ha, jepi pra, ha, pse si jep? Ec, Jepi i puthje. Kjo si jepet.